Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Pardon My French. Edhe këtë të mërkurë, sot është një festë, është festa e dashurisë, po për të gjithë të dashuruarit vjen një përshëndetje shumë speciale nga vendi i dashurisë, sepse edhe Top Albania sot ka ditëlindjen dhe për ne që punojmë prej vitesh këtu është festa akoma edhe më speciale, Shën Valentini, se mezi presim atë festën, me thënë drejtën. Ju e kuptuat nga e qeshura që sot unë nuk jam vetëm dhe ju e dini që pas braktisjes Elon na Duros në këtë program. Sot kam kënaqësinë të kem Arber Çepanin. Mirë ta thash mbiemrin, se ta thon Çepanin. Arber Çepanin. Pare si gjëra bukur se jemi ditën e Shën Valentinit, do pak pasion brenda dhe Arber Çepanin. Por mua ai është. Si duhet më bukur. Por mua ai është Arbëri. Ka thënë si fare. Arbëri sepse është bëri gjithë pasionin. Sepse në Big Brother 1 ne kemi qenë bashkëvuajtës, ju e dini tashmë dhe në gjithë këto vite vazhdojmë të ruajmë një miqësi shumë të mirë. Nuk e dini ta mësoni, do që po thotë Jonita tani po. Po. Jonçe. Mirë se më vjen në program. Mirë se të gjeta. Dhe faleminderit që sot do të jesh bashkëprezantues me mua, edhe pse ti e di që un kam shumë qejf të të ngacmoj në këtë ditë të dashurisë. Ka zgjodha një ditë simbolike për të ardhurve për të ndarë këtë ditë të gëzueshme me ty dhe me dëgjuesit e Top Albania Radios që bën 26 vjeç apo jo. Aha, e kemi kaluar. Marrim pak nga rinia. Ne gjetëm 10 vjeç Top Albanian. Po. Po. Që kur ishim pjesë Top pjese... Medias e një kalvari të gjatë. Ej, po si të kam një herë. Shumë mirë, shumë mirë. Si mi ke kaluar këto ditë? Këto ditë të nxehta, shkurti, sepse është po lexoj një nga lajmet që është ishte janari më i nxehtë, se di besoj edhe shkurti mbrapa se kështu ka qenë, më i nxehtë i gjithë këtyre viteve të fundit, kështu që për kohën me këtë ditë të shënuar, me këtë atmosferë. Atmosferë. Kështu që shumë mirë, i ngarkuar me punë, shumë mirë. Dhe Bigun ma ke ndjekur apo? Bigun është një lloj formati që nuk ka se si mos ta ndjekësh. Edhe nëse nuk do ta ndjekësh, të shfaqet kudo se është aq popullor dhe këtë vit kemi dhe Ledionin ton që është superstar i Bigut në të gjitha dimensionet e veta. Pra në këtë edicion jemi Ledionin. Si shumë tjerë besoj me Ledionin, dhe ishte, unë kam me thash që javën e parë që kasi që i Big Brother treshit ishte kas shumë i përzgjedhur. Të gjithë kishim pritshmëri të larta për këtë kast dhe normalisht nuk është se kanë rënë pritshmëritë, por mua më pëlqen gjithmonë që personazhet që ne i shikojmë në një vello të përditshme dhe krijojmë komplet atë imazh që ata duan të na shesin dhe që ne e blejmë, kur i shikojmë aty brenda janë komplet në një lloj formati tjetër, le të themi në një vello tjetër, dhe kjo është e bukura, sidomos se Big Brother VIP që ne ja zhveshim të vellon dhe shikojmë komplet personazhe të tjera. Kështu që pavarësisht pritshmërive tona, bëhet akoma më i bukur sepse edhe kur të bijem pritshmëritë për disa personazhe, prapë është interesante sepse i shikon komplet në një format tjetër. Për këto dhe shumë të tjera, se ju e dini që Arbri nuk kursehet me opinionet e tij, ne do të flasim deri në fund të programit sepse ju e dini që këtu flitet hapur. Ne japim opinione, komentojmë lajme që kanë qarkulluar gjatë gjithë javës, jo vetëm në lidhje me Big Brother, por edhe për Big Brother, kanë ndodhur shumë gjëra këtë javë dhe Arbrin dua ta lë sot në pozicionin e policit të keq. Se unë jam shumë e mirë për këtë program. Edhe që lexova aty thash polici mirë, polici keq, thash mua, e sigurt u japin mirë, se unë jam unë. Ti je i kulluar, Arbër. I pusqeshur, i mirë, i pozitiv, tas nuk ma bëj këtë gjë. Kështu që përpara se të fillojmë me gjithçka ka ndodhur këtë javë. Ne të futur e dia. Do të flasim po ashtu edhe me Tomi Kallanxhin, që do ta kemi pak minuta më vonë në lidhje me një ngjarje që tashmë e dimë të gjithë që ka të bëjë me TikTokun dhe një histori tragjedie që vjen më pas. Ja ku jemi sërish së bashku, Arbër, hëmo, si po ndihesh? Ka dhënë këtë fiqe në dorë, ëh. Sa, që për shave ti biesh asaj. Tani se... të them një detaj interesant. I thash Timeti sot po iki në radio, i thash do bashkë prezentoj, i thash, me Jon Shentime. O, tha, sa mirë, tha, se duke u marrë, tha, me biznes, tha, e gjithkohës me nerva, tha, ngeri duke shardë, tha. Edhe të shprishën fare fjallori, tha, shumë mirë, tha, që do dalësh atje, tha, të spak të në, tha, ato orë që do dalësh në radio, tha, do flasësh atë që duen thënë, tha, në mënyrën e durë. Dhe vjen ti edhe më jep përfiqen që të shaj nga nëna nga që të flasësh siç duhet, pra, në mënyrën e duhur. Se jemi në një orar që
nuk flasim dot dhe edhe pse quhet na falni për shpreh. Pardon, bro. My friends. Okej, okay, tani do të kalojmë tek një lajm i cili veç së gjithash në ka shokuar, është lajmi për 27 vjeçarin e cila u vetvra pas një shantazhi me fotot intime. Momenti i arrestimit këtij personazhi të TikTokut ka bërë buj në të gjithë mediat roz, televizionet, në gjithë rrjetet sociale. Ka ndodhur kjo tragjedi pas kësaj ngjarje që mua nuk e di, domethënë u bën disa raste që TikToku po shkakton këtë lloj trysnie tek njerëzit edhe dhe nuk di, nuk jap dot ende një shpjegim. Për ta bërë pak më serioze situatën, ne do të kemi në një lidhje telefonike Tomi Kallanxhin, i cili do të na informoj, do të na jap disa detaje në lidhje me atë që ndodh në rrjetet sociale, sepse nuk duam të hym arbër thellësisht, sepse ajo i takon drejtësisë se si do të zgjidhet në një tjetër formë, por thellësisht jo, po kjo besoj ishte një situatë që pritesh, ëh. Tomi, përshëndetje njerëz, se përshëndetje. Ne jemi miq të vjetër bashk, po me që e nisëm me një dyzim të mbiemrit të theksit tim, edhe unë kam patur gjithmonë këtë dyshim për mbiemrin tënd, është Kallanxhi apo Kallanxhi? Kallanxhi. E shikon, kisha të drejtë. Kisha të drejtë. Tom, mirë se vjen në radio, të falenderoj që u bëre pjesë e programit të sotëm, duke qënë se është Shën Valentini dhe ti po i dedikohesh dashuris. Si fillim të urojmë gëzuar një herë. Ishte një qeshur e mbytur, domethënë, o e mbyti gruaja në këtë moment, po fakti që s'ka ardhur këtu fizikisht do të thotë që është një burrë devotshëm, po është një devotshëm. Si edhe vjen me atë shprehje me Shën Valentini kena për ditë. Po, shoqërohet. Justifikimi për herë. Shoqërohet. Tomi, ti sigurisht që je ndjeni të asaj çfarë ka ndodhur, edhe un doja të të pyesja në lidhje me rrjetet sociale. Pra, çfarë ndodh kur një personazh, cili do qoftë ai, publikon diçka që mund të prek thellësisht një person tjetër? Çfarë ndodh? Duke qenë që a marr nga konteksti i medjeve sociale, po e marrë në kontekstin e vitit ku jemi. Duke qenë që Shqipëria është një vend i vogël dhe para nuk është bashkim evropian dhe nuk është se është decision maker në ligjet që vendosin edhe për bashkimin evropian, e ka pak të pamundur që të vendosin ligje social media, që janë gigantë, po në TikTokut ose Metës. Kështu që duke qenë që e ka vështirë, do duhet gjejë edhe vetëm me mekanizma të brendshëm derisa ne të hyjmë bashkimin evropian dhe të bëhemi pjesë e kësaj familje të madhe që të bëhemi pjesë e këtyre ligjeve. Por që në këtë situatë që jemi ka dy mënyra, një ose do përballemi me individin që ka e ka bërë këtë gjë, ose e dyta është ne ta bëjmë ban në një farë mënyre dhe ky njeriu mos dali më. Tani është pothuajse pamundur për të ndaluar këtë gjë, kur janë njerëz që i dihet një emër mbiemër mund të të bëjë një denoncim, por në rastet kur janë profile fatë të tjera radhë është pothuajse e pamundur. Është pothuajse e pamundur, do duhet shumë punë, do duhet vetëm nëse do ndodhin në një rast vdekje që policia të shkojë shumë më pas, por këtu në këtë rast nuk është se isha as profile fake account, ishte njëri me një emër mbiemër që policia duhet ta kishte kontrolluar edhe më parë. Ndoshta pas ditëve të gjërave që ndodhin TikTok, në Shqipëri ndoshta do na duhet një siç kemi AMN për autoritetin audio media viziv, do na duhet një autoritet tjetër për monitorimin e mediave digjitale. Sepse është e vërtetë mënyrë, kështu e ka zgjidhur dhe edhe një shtet që është Emiratet e Bashkuara Arabe, e ka zgjidhur këtë gjë duke vendosur edhe gjopa me para individëve që kryenin cyberbullying, domethënë bullizëm në teknologji, në media sociale, që gjopat në Emiratet e Bashkuara Arabe fillojnë nga 60.000 euro deri në 120.000 euro për çdo njerëz që kryen cyberbullying. Dhe kishte kjo autoriteti që kontrollonte dhe i raportonte dhe i kontaktonte këta individ për të fshirë kontentet caktuara. Dhe më pas ti procedonte këta individ. Si një polici rrugore le themi për botën digjitale. Kjo do ishte zgjedhja e vetme që ne mund të kemi momentalisht për të qetësuar pak situatën.
të pavumemi pasaj që duhet blokuar TikTok-u, duhet blokuar Instagram-i, duhet blokuar social media, kjo nuk është zgjidhje, besoj unë, se na kalon në një formë censure, edhe ky mjeti mund ta kalojë, thonë se është pak delikat si gjë, po ndoshta mund të përmirësoj pak situatën dhe njerëzit do kenë pak më shumë frikë nga institucionet. Jam shumë dakord që të kemi një rregull të tillë. Tom, përpara se të kaloj një ngjarje të tillë në një tragjedi, a duhet dikush që ka pësuar një bullizëm apo një atak, le ta quajmë, të rrjeteve sociale të kontaktoj me një ekspert në rastin tënd, përpara se të për opinionin tim, ai më shumë duhet të kontaktoj, përpara se të kontaktoj një ekspert atje, duhet të kontaktoj një psikolog. Domethënë, që ta diskutoj me të ose ndoshta nëse ka kompleks për të takuar një psikolog, duhet ta diskutoj me të afërt atë problematikën atë që po ndodh, se në shumicën e rasteve përpara se këto gjëra të ndodhin të kthehen në tragjedi, këto gjëra mbajm për vete. Domethënë nuk diskutojmë askënd dhe fund fare merret një vendim drastik edhe. Po dhe forcat e rendit patjetër, ëh, se është një situatë pavarësisht se nuk sulm kibernetik, po. Sulm kibernetik ekziston si ligj, pavarësisht se ndoshta nuk e aplikojmë siç duhet, por besoj që hapi parë njerëz përpara se të zgjidhim hallin me veten, duhet të zgjidhim hallin me personin tjetër që mund të krijojë një, mund të bëjë një shantazh me informacione personale. Jo, ndonjëherë unë prandaj nuk kam psikologun fillim dhe zgjora ekspertin IT se do të thonë ka shumë probleme nga këtë gjë, sa jam shumë probleme psikologjike dhe psikosociale se sa më shumë teknike, domethënë. Që të shkohet të gjendet ky individi, ne e përmendëm edhe pak parë, është pak e vështirë. Dhe duhet diskutuar edhe me familjarët, t'ia shpjegosh edhe familjarëve se çka ka ndodhur. Do ta diskutosh me një miku ose mikën tënd të afërt që ti qash halin një farë mënyre se mos mbajt zë gjë për vete, se kur një gjë mbajt për vete akumulohet dhe këtë në tragedi më. Por që duhet kuptuar që theksi kryesor është tek ai robi tjetër që e ka bërë të arrit deri në këtë pikë, se ndonjëherë i vëmë gjithë fajet vetës dhe duhet ta zgjidhim vetë, po ndërkohë hapi parë është që të marrin dënimin e merituar njerëz që abuzojnë me imazhin e dikujt, me jetën e dikujt. Absolutisht, por ne prandaj kemi një shtesë që duhet merret ai, se nëse do merreshim me çdo njerëz që do na filmonte, do ishte pothuajse e pamundur për të zgjidhur këtë gjë. Dhe unë prandaj thashë, vetëm mënyrë që ne të krijojmë një autoritet, ndoshta emergjencë fundare, besoj kjo gjë, se i ndodh shumë njerëz dhe vetëm mua më kontaktojnë me 10 njerëz çdo muaj për këto lloj problematikash. Sa për ta kemi zgjidhje, për ta nuk kemi zgjidhje. Kështu që them që duhet nisi nga një ligj i caktuar për të vendosur dhe siç u huaj ligji që ai që trafton. Pa. S'zgjon akoma, s'na morën qaf, nuk është vënë akoma ai. Po ti ç'hall te ora. S'zgjon akoma. Po e supozoj. Se mos hapim panikë ditën e Shëmalindinit. Ashtu vendoset edhe një ligj që ai që bën cyberbullying në media sociale ka një dënim të caktuar, që do ri një vit larg mediave sociale, nuk lejohet të ketë akses në internet, se kjo është dënimi më i madh për këtë individ. Nuk lejohet të prekit celularin për një vit të rast. Kështu që ka mënyra se si institucionet mund të vendosin ligje dhe autoritete për të kontrolluar këtë situatë. Tom, duke pasur eksperiencën tënde, jo vetëm në mediat sociale, por në gjithçka tjetër që ka të bëjë me pjesën e internetit apo të asaj që ne nuk po bëjmë dot më, që janë komplet gjithë rrjetet sociale, teknologjia e gjithçka tjetër që po na rrethon. Çfarë ishtyn këta njerëz, të cilët bëhen pjesë të rrjeteve sociale, të kenë këtë lloj qasje ndaj publikut dhe çfarë i shtyn njerëzit e tjerë për t'i ndjekur këta lloj individësh dhe për t'ju dhënë kaq shumë le ta quajmë fam, po për mua nuk është as fam. Shiko, jam edhe atje di shumë mirë media që lajmi i keq prapat më shpejt se lajmi i mirë, edhe e dyta konspiracione. Domethënë, njerëzit kanë qejf të gjejnë konspiracion, kanë qejf të besojnë të një gjë e pamundur, të një gjë prandaj këta njerëz që akullojnë internet, prandaj ka grupimin në internet që besojnë që toka është shesh, prandaj vjen gjithë mira njerëz që i ndjekin këta dhe i besojnë dhe prodhojnë video, prodhojnë kontente e tjera,
edhe pse YouTube-i edhe platforma ndryshma i kanë bllokuar këtë lloj talë individës, por që çështja është gjithmonë njerëzit të rishin nga kjo mistikja, konspiracioni e pamundura e keqja. Ne dim shumë mirë që lajmet e kronikës Zez në Shqipëri besa janë më të pikuara. Edhe nga Dallaveri, ëh, po. Po jo vetëm Shqipëri, ëh, se kjo është situatë kudo, lajmet e kronikës Zez dhe të showbizit janë më të klikuarat. Patkesish mund të themi, po ky është realiteti. Bilesh në TikTok këta njerëz edhe paguajnë për këto gjëra që ndjejnë, se edhe i monetizojnë këto diskutimet e tyre, kështu që e vetëm zgjidhja është të monitorojmë këta opinion makers të TikTokut. Dhe besoj nuk është problemi edhe tek TikToku apo në një portal tjetër vetvete, se po mos ishte ai, do ishte një tjetër, është krijuar gjithë shoqëria në është krijuar kështu dhe prandaj është dhe vështirë, kam përshtypjen ta kundërshtosh, ta menaxhosh me terma fatshkurtra. Duhet shumë durim që të arrish të ndryshosh mendsinë e njerëzve sot më, se sot është e lidhur çdo gjë nga portalet, nga çdo gjë që del apo thuhet atje, dhe është e kuptueshme edhe veprimi i asaj vajzës. Domethënë nuk duhet ta habitemi kaq shumë që ka ndodhur kjo gjë, që është sigurisht një ngjarje tragjike. Por nuk është për të habitur, sepse çdo gjë sot vërtitet nga rrjetet sociale dhe të le të themi të marrësh një dëmk apo një njoll në rrjetet sociale, njerëzit ju duket sikur mbaroi aty. Është fundi. Sigurisht është fundi i botës, por që unë ndonjëherë them që social media konsiderohen tsunami në kot. Domethënë do të një gjë dhe aty do ngeli, pastaj gota do derzh dhe do çdo gjë do harrohet. Por që nuk është për të harruar dhe unë them që duhen krijuar këto autoritete që ke shumë të drejtë. Ndoshta ne që jemi karakteret forta i durojmë këto sulme të tjera, por dikur që është pak më dobët të punë ta lëmë në mëshirë të fatit, domethënë. Ndoshta këto autoritete duhet krijuar në mënyrë emergjente. Ke shumë të drejtë, ne të falenderojmë shumë për këtë ndërhyrje. Gëzuar Sh Valentini. Kërkoj ndjes nuses. Kalofsh një fest sa më të bukur. Ishim me Tomi Kallanxhi në radio për diskutuar për një lajm që ka qarkulluar dhe na ka tronditur të gjithëve. Shkëputemi për pak minuta dhe rikthehemi sërish. Ja ku jemi sërish me Arbrin. Arbër, nuk më the si do e kalosh Sh Valentinin sot. Unë prandaj erdha këtu në emision me ty sot që të kapë të festën e Top Albania Radios në darkë, kupton? Ah, shikoj. Po të kisha ardhur ditë më mbarë pas qeshe, nuk kisha pjesë e gjithë. Nuk do ishe pjesë. Po ne sot do të kemi një festë shumë të bukur në një ambient super special dhe Arbri është auguri i kësaj feste të sotme. Që jam i zgjuar, nuk bëj kështu zgjidhje kotën, kupton? Edhe tani nuk më vë përgjigjen që doja. A dash përgjigjen? Kush do jetë në të festa sot? Po festojmë kolektivisht si një skuadre vetme, si një familje skuadre, madhe. Ha. Me motra dhe vlezër shumë. Moj motor. Si i ke punët të Sh Valentinë, ha? Se kemi dhe ca kështu që nxehen. Ato ke që mbaj. Një tjetër lajm i cili po ashtu ka tërhequr vëmendjen e medjave dhe jo vetëm, edhe një pjesë e mirë e njerëzve kanë filluar që me sa shoh unë në rrjet, që u mësuan me këtë tani që hakerat Arbor na sulmojnë një herë në banka. Të pabesët. Një herë tek një herë tek De çasharë e Albania. Gjithashtu na vin mend apo mund të çfarë të duash? Vetëm shtype. Paktën ta kap festën darkë, kupton, mos më bëjnë ekspuls. Më së fundmi kanë sulmuar faqen e Institutit Statistikave Instat, kam fshir informacionet. Si e the më së fundmi apo së fundmi? Më së ose së fundmi? Më së fundmi, keni statistikë që do ta heqësh çafën që do më së fundmi apo? A ne heqin këto kështet e kredisë? Aty ka jallë. Shinore, na i zerojnë këta. Është sektor tjetër i zemra. Kjo thot mbajnë në statistikë kur e ke festuar Sh Valentinin, me kë ke festuar e kështu me radhë. Siguria kibernetike ka njoftuar se nga ky sulm ndaj Instatit janë infektuar 40 kompjuter. Ky sulm i pabes, po. Nga të cilët 6 prej tyre janë fshirë komplet. Materialet në sinste. Ata më të rëndësishmit, ata
Ata informacionet më delikate, po. Është bërë po ashtu me dije se synimi i këtij sulmi në fakt ishte fshirja dënave të sistemit, ndërsa nga analiza e bërë prej autoritetit kombëtar për certifikimin elektronik dhe sigurinë kibernetike është arritur në konkluzionin se sulmi kibernetik ndaj stat është bërë nga grupimi Homeland Justice i sponsorizuar nga Irani. Çfarë mendimi ke për këto sulme? Se unë nuk e kam kuptuar kurrë çfarë i duhet kaq informacion nga Shqipëria. Po, në fakt se po flisim pa pak me Tomin edhe këto ide të konspiracionit dhe duket gjithmonë sikur ka një konspiracion në mes, sidomos kur shihen në të dhënat që mund të jenë shumë të rëndësishme për disa dhe për disa mund të jenë fatkeqe që jam fshirë, por për të tjerë mund të jenë fat, mund të jetë ditë fatlume, mund të jetë dita më e bukur e vitit. Mund të jetë dita më e bukur e vitit. Kështu që gjithmonë ka një dyshim për të qenë sinqer, domethënë kur dëgjoa këtë lloj lajmesh, gjithmonë është ai konspiracionin mes, sado që mund dalin specialistë, mund dalin përfaqësues të administratës publike, thonë kjo është një ditë e errët për administratën dhe statistikat tona të mbledhura me shumë a jemi të ekspozuar ndaj këtë informacioni, se duke qenë që ka vite që qarkullon që ti mjafton të fuzosh emailin, të hapësh një rrjet social, të vësh location-in se ku je. Ne nuk kemi kanë këto informacione. Sigurisht ky është institucioni që mbledh më shumë informacione dhe statistika se kushdo tjetër, kështu që teorikisht ne nuk kemi të ekspozuar ndaj çdo informacioni. Ata që e kanë dorë apo që mund të përdorin këto informacione për diçka që mund të jenë edhe çështje penale në mes, ëh, që përdoren statistikat, informacione të caktuara. Kështu që për disa, sikurse thash, mund të jetë edhe një lajm fatlum, por se si qëndron e vërteta pasaj kur futen mes edhe iranianë, ndihesh i rrezikuar në këto raste? Po, edhe një organizatë që merr përsipër, domethënë, e gjithë gjëja pasaj bëhet shumë më hollywoodiane dhe sido që themi dhe çado që themi ne këtu, prap nuk është se do ja gjejmë fundin historisë. Çfarë do doje të fshiheshe nga sistemi? Sistemi. Çfarë do bëj informatim ta? Dgjoj, un kam përshtypjen. Unë thash, pa zeronin këtë kredin, do isha shumë e lumtur. Un kam përshtypjen që çdo fillim i ri është diçka pozitive, domethënë ne çado që të kemi, ne kemi zemrën tonë, kupton, edhe po e kemi të ngulitur. Ato gjëra që mbeten në statistika dhe janë me numra, me gjëra, më shumë për të prishpun janë se për çfarë janë tjetër. Kupton, kështu që nuk është se duhem për ne gjithë, thash. I ke aty. Ti e ke në shpirt atë që do të mbash në shpirt. Kështu që çdo gjë tjetër mund të përdoret kundra teje. Kështu që momentin që fshihen, mirë është një tabula rasa dhe fillon me pastërtime, duart të pastra sërish. Te gjërat e zemrës që i ke ngulitur në shpirt, çfarë ke? Po unë e kuptoj që është dita e Valentinit. Apo vazhdoj më. Unë e kuptova. Të jemi në rregull. Ishte më të futur e gjithë gjëja që mëftove, por nuk ti mund të insistosh, por nuk të ja edhe një trëndafil. Ja, ka një lule këtu për Shën Valentin. Dhurove gjë sot. Shkova kur morën telefonin që më the hajde arpë se duhet të vish, isha më një degë peme për të putur një mimoz. Oh. Por me që se jam djalë korrekt dhe nuk doja të vonohesha dhe më ngeli pak putura dega mimozës. Sa po të mbarojmë tani do ta shkoj ta kus. Gentil si gjithmonë Arbri, nuk mbaron më kaj se dua të më thuash përgjigjen që s'ma ka thënë akoma. Publiku do të di Arbër. Publiku, njerëzit, fansa duan të dinë. Po çmenden, nuk po shojnë dot se Shën Valentin se të duan të dinë. Çfarë po bën Arbri me jetën e tij? Do ne do të shkëputemi për pak dhe rikthehemi sërish në pak don My French. Ja ku jemi sërish në transmetim, Jonça ka një. Mos si po duket radio. Ka një kështu një presion që do patjetër përgjigjem, por nuk e di që. E di që je shumë diplomat. Kështu që do lodhesh kot. Ti lodhu një, se si dihet, në fundacionin është di çka po. Dhe me që jemi tek presionet dhe të përjetimet, sikurse kam dhe unë ndaj teje në këto çaste, janë përjetimet që kanë familjarët e Big Brother-it. Dy ne jemi ishte burgosur. Politik të Big Brother-it. Dhe nuk flasim shumë kot, ëh, siç mund të flasin në dy prezantues dhe të hamendsojnë mbi presionet që mund të ketë, se çfarë ndodh atje dhe me gjitha se si e përjetojnë familjarët jashtë. Dhe duhet thënë që përjetimet e familjarëve kanë përshtypjen nga eksperjenca jonë personale, por edhe nga ç'po shohim në vim, janë akoma edhe më të forta nga përjetimet atyre që po përjetojnë atë eksperiencë, sepse ata që përjetojnë atë eksperiencë janë të mbyllur në katër muret e shtëpisë.
kanë kontakt vetëm me ata që kanë aty. Edhe nëse katranosin në diçka, domethënë apo siç thuhet ndryshe, më fal babi, vjesin në diçka, domethënë prap nuk e kuptojnë impaktin që mund të kem, mund ta ketë patur ky akt. Kurse familjarët shikojnë komentet, shikojnë reagimin publik, shikojnë çdo gjë nga jashtë në mënyrë më të shtollë dhe sigurisht presionin e kanë shumë të madh, mërzinë e kanë shumë të madhe, përjetimin e kanë shumë të madh. Dhe patjetër që prandaj kur dilet nga eksperiencë shikojnë që kanë rënë ma vrit nga akilet. Tani po i çkenin, nuk kam qenë brenda. Ti je dobësuar shumë. Ti je dobësuar shumë, ke rënë shumë, është gjithë ky përjetimi i madh. Domethënë janë të gjithë e vuajn. Reagimi, domethënë të atyre që i kemi edhe të freskët që i kemi të njëjtë, reagimi i argjirës si familjarëve të Endrikut apo vjet. Edicionin e kaluar kishte shumë sulme në rrjetet sociale. Amosi, domethënë të gjithë dhe jashtë. Dea Michel po ashtu. Dea Michel po për disa batuta që mund të ketë bërë brenda dhe pastaj normalisht tash i gjithë presioni bie mbi familjarët. Është diçka që nuk është se e zgjidh dot familjarët, domethënë do ndoshta ata familjarë që po na dëgjojnë tani që kanë afërmit e tyre brenda, nuk është se zgjidh ndonjë gjë duke u stresuar më shumë apo duke mërzitur më shumë apo duke përjetuar më shumë. Futini një mendje të lehtë. Futini një mendje të lehtë, mos lexoni ato komentet, mundohuni të rrini jashtë. Merrni vetëm gjërat pozitive të kësaj eksperiencë që familjarët tuaj përjetojnë, edhe pse kanë përshtypjen që është shumë e vështirë. Për shembull, vitin e kaluar, Armaldo kishte bashkëshortën shtatzën dhe kam lexuar komente të tmerrshme, të frikshme sa i përket asaj vet, po edhe shtatzanisë. Domethënë, për mua që jam nën, është fundi i fundit. Pra nuk e di se ku mund të arrijnë këta njerëz që po ti shihe nga fotot e profilit nuk ishin as fake, mund të ishin dhe gra me fëmijë, thjesht ishin të afeksionuar pas një X personazhi brenda shtëpisë, zgjidhnin të sulmonin të tjerët për një arsye apo për një tjetër. Kam përshtypjen që ne të dy e kemi pasur më të qetë situatën, sepse në kohën kur Big Brother u bë për herë të parë në Shqipëri, ne të dy ishim pjesë e këtij eksperimenti social që erdhi për herë të parë në Shqipëri, nuk ekzistonin këto rrjetet sociale, nuk ekzistonte ky. Nuk kishte ky impakt që është sot, sa mund të ekzistonin letër Instagrami apo dhe Facebooku, por nuk kishin këtë impakt sigurisht që kanë sot. Jo, nuk kanë qenë në kohën tonë. Unë mbaj mend që Facebookun për herë të parë kam hapur në 2009-ën. Kam qenë brapa bote. Pas ke qenë brapa bote, motor. Fati. Se unë kam hapur që në 2007-ën. Shi. Isha brenda edhe vek, kisha menduar po, si vizit. Po kush do të çante ty vetja? Po fiks. Pjesa tjetër e Shqipërisë nuk e dinin. Unë kam hapur në 2009-ën edhe thuajse një vit pasi kishim dalë nga eksperjenca jone Big Brother njëshit me njerëz të thjeshtë sigurisht dhe kam përshtypjen që kemi pasur pak më të lehtë situatën. E di çfarë doja të të pyes. Kur dalin nga shtëpia e Big Brother. Edhe çfarë do të thotë për sot për Shën Valentin? Kalojnë pra te fillimi. Kur dalin dhe janë në studio dhe i intervistojmë, pasi kanë lënë eksperiencën, janë të gjithë të stresuar, të shokuar, janë si të përhumbur. Ti çfarë mban mend kur gjë më mbaroi dhe dole fitues? Që ajo më kujtohet në mëngjes kur çova, domethënë fjeta si kërkoje mikrofonin. Dhe më qira fjala, përshëndesim shoqen tonë të nderuar Elona. Okej. Elona ishte personazhi që erdhi dhe më intervistoi në darkë, në shtëpi dhe në mëngjes kur u zgjova. Hajde. Tani u zgjova fjeta do zgjova. Pas ke fjetur dhe je zgjuar me Elonën. Me Elonën. Por nuk është se më zgjoi më erdhi direkt. U zgjova një herë, pastaj erdhi Elona. Kupton dhe sa u zgjova kur ngrita nga krevati këtë gjë kujtoi dhe më është gjë më çuditshme do të thënë. Sa u ngrita gjë e parë që bëra, më thon preka mbrapa, thash ku ka mikrofonin. E kam vënë mikrofonin dhe aty ti kupton se sa involvuar je komplet në atë lloj eksperiencë, sa aty të bëhen ca gjëra krejtësisht normale dhe dukesh krejtësisht normale. Domethënë ky ishte një akt që akoma sot e kujtoj, domethënë që preka dhe thash ku e kam mikrofonin, e kam vënë mirë. Domethënë kush po na dëgjon tani thon që kanë çmend shkretët edhe akoma se pas kanë marrë vetëm, po ishte realisht. Ishte një fakt që mua më çuditi shumë dhe që do thotë që ky është realisht një eksperiment social i arrir. Unë e kam thënë gjithmonë dhe ditën e 100 që Arbana tha do të dilni, mua më vindi lloj çuditje të thashë ku do të dal, domethënë nuk është se ty si do ambientohe? Si do ambientohe, domethënë ajo bota e jashtme ty të duheshe sikur thjesht e kishe lexuar dikun histori që do ka një jetë sociale jashtë, po sikur e kishe humbur atë pjesë që ti ke qenë pjesë e saj
jetës sociale. Dhe kjo është prandaj për të rikthyer pyetjes tënde, prandaj ndoshta janë të shokuar ato ditë të para se ju edhe i merrni direkt sapo dalim, ma vjen diku jam, i bombardoni me pyetje. me pyetje që o zot, domethënë. Si ta bëri, si the, po ti ç'a bëre, apo ti pse ashtu, ata pak janë të damllakos nga dy brenda, dalin jashtë trollosen fare. Kam përshtyen që përjetojnë dhe këtë trysninë në rrjeteve sociale. Komentet negative kanë shumë impakt. Patjetër, po ka dhe një diçka tjetër. Ne nuk e dinim se çfarë do ndodhte jashtë me gjithë turistin, por këta praktikisht e dinë. Dhe ky është gjysma e rrugtimit që ti ta marrësh pak më me sportivitet, se kur ti e di se çfarë ndodh jashtë, nuk është një gjë që ti e di dhe çuditesh kur del jashtë. Sigurisht teoria nga prjetimi pasaj në teren ndryshon, por kur ti e di që komentet janë këto që janë. Turistia është kjo që është. Njerëzit, sido që ti ta bësh mirë apo keq, prapë do të komentojnë, prapë do të shajnë. Dhe ta marrësh pak me sportivitet, ta shijosh edhe para dhe gjatë edhe kur del mbas asaj eksperiencë. Dhe kam përshtypjen që kur je personazh i njohur, duhet të futesh dhe me një synim apo me një qëllim caktuar përveç eksperiencës që ti ke dëshirë ta provosh, siç ishte edhe rasti i Ervin Gonxhit, si vetë dini tani që hyri, krijoi misi aty dhe pas daljes bëri dhe një këngë shumë të bukur që na e bëri Romeo dhe gjithë pjesën tjetër të kulloj në lot. Kështu që vetëm pas pak minutash do ta kemi në këtë program në një lidhje telefonike, duke qenë se filluan koncertet Arbër. Vjen fama nga Bigu. Edhe na ka thënë mami gjithmonë bëu këngëtar. Çohesh hajën e dione. Shkëputemi për pak dhe rikthehemi. Ja ku jemi sërish, ju tham që kanë nisur koncertet dhe çunat janë në rrugës. Për në Selanik më duket? Vin Gonxhi. Përshëndetje Top Albania Radio më të mirët. Jam rrugës për në Selanik dhe shpresoj mos më ikin valët sapo afrohen në dogan. Shpresojmë që jo. Jam Arbër Çepanin, sot fituesin e parë të Big Brother Albini. Përshëndet. Vllai, përshëndetje. Faleminderit shumë, faleminderit. Vini, si fillim njëherë të falenderoj që e publikove në Top Albania Radio për herë të parë këngën tënde dhe kënaqësi, është kënaqësi. Duam të dim këto impresionet e para pasi emocionet ishin shumë të forta, Romeo filloi të qante, goca gjithashtu. Na trego pak për situatën që ti përjetove jashtë, edhe pse vendose ta publikoje pikërisht dje. Ishte një shtysë shumë e madhe për Romeon, për situatën që i ka pasur dhe në shtëpi. Dhe unë po prisa momentin e dur që unë ta publikoja. Absolutisht që bisedova, domethënë u mora vesh dhe me vajnë e madh, dhe gjithçka e shkoi super dje, por na ka përcjellur një emocion të jashtëzakonshëm dhe sinqerisht kam pasur telefonata pa fund, domethënë mesazhe prekse, mesazhe domethënë shumë domethënë se njerëzit gjenin veten tek teksti, tek melodia, sepse bëhet fjalë për njeriu më shtret në botë, për nënën. Oh. Na le tani edhe ne të dyve. Tani na thua a qave dhe ti si Romeo sa Romeo njëkohësisht apo? Jo, nuk është asun qava njëkohësisht si Romeo, por qarjen time e kam pas në momentin që unë e kam punuar shumë në studio dhe ka dalë, ndërkohë që e punoja e meditoja të gjithë situatën se si do ishte. Dhe ishte super, domethënë, dhe sinqerisht mora emocione tepër të bukura. Çfarë po thon çunat aty se e shoh që duan të jenë pjesë e intervistës. Un tani jam me bandën time më të mirë në Shqipëri me batalionin B13, dhe çunat ju përshëndesin nga makina. Ju përshëndesim dhe ne fort. Përshëndetje Top Albania Radio, më të mirë të botë. Kemi ditëlindjen, ne kemi ditëlindjen sot se Top Albania Radio bën 26 vjeç. Po ju po e festoni Shën Valentinin pa zonjat tuaja, ha? Vini zonë të ishte më diplomat, po së lënë shokut la. Nuk po lënë, ka kësa dhënë përgjigje, po prapë edhe kjo përgjigje ishte sakt. E, kur ka pun? Ju jeni më fatlumët, shu festohet Shën Valentini. Shiar bre. Tani, nuk është puna si kemi dhënë shumë rëndësi festës Shën Valentini, sepse ne tërpohë çdo fest që festohet në Shqipëri, ne jemi gjithmonë në krye të detyrës afër popullit. Mhm. Mimi, ju kështu do thoni, po duhem pyetur gratë ç'a thonë se.
si si Arpër. Ne kështu do themi ne çuna, po duhem pyet grat pas sa ça thon. Po grat, po grat kanë grat e festojnë dhe vetëm, po se e dinat. E festojnë më mbrapa. Vini, të urojmë shumë suksese, edhe ju falenderoj shumë, sinqerisht kishte telefonat shumë e bukur të rrugës edhe me çuna do kënaqja tani se unë jam me viva voce. Me mamin, se... me mamin e Romeos fole gjë, çfarë të tha ajo? Kam lënë të takohen basi të kthehem nga turneu që kam këtë javë. Shumë mirë. Domethënë dhe ajo është emocionuar pafund. Absolutisht. Bilet po mori Donaldi në telefon sa o zëmbra, o vëlla, më mori mamaja në telefon, çmike bër sa rumbi brenda pa. O çna bëre, çna bëre. Vini. Shumë faleminderit për këtë ndërhyrje. Ishin emocionet e para pas publikimit të këngës. Faleminderit juve që na jepni shumë emocion dhe që na i krijoni këto mundësira që edhe ne të tregojmë çdo produksion tonin, çdo emocion tonin, të muzikës, të tekstit, edhe të violinës tënde, të art. Edhe violina, absolutisht, absolutisht edhe violina. Gjithë të mirë. Shef çuna sot, mos u kënaqë shumë. Rrugë të mbar. Ju përqafoj gjithë të mirë. Ciao, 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 ciao. Ju e dini që ne kemi ditëlindjen e radios, po nuk mund të përfshijm, domethënë nuk mund të mos përfshijm edhe festën Arbër, ë? Kalojmë prapë te ty. Un po rri aty ku ishim, edhe më bëri shumë përshtypje në fakt gjithë emocioni i Romeos. Domethënë ishte komplet super ndjenja e Romeos, shikojmë gjithmonë që shumë i ndjeshëm në çdo lloj situate. Ne menduam se kaluam me Donaldin këtë çarje domethënë, po jo, edhe Romeo. Duket më i ndjeshëm edhe se Donaldi dhe duket që nuk ka lidhje. Ndonjëherë njerëzit aty gjykohen çfarë do lloj rasti çado që të bëjmë, thon pak më parë gjykohen jo loja, jo e bën se do duket, po ai duket që ka sidomos pjesën e ndjeshmërisë, duket që i vjen shumë natyrshëm dhe e bën në mënyrë shumë të bukur dhe shumë fëminore, do thoja në thonjza, shumë naive, kështu prandaj duket që është njëri pozitiv për tej lojës, lojën e din vetë ata pas se si do shkojnë deri në fund çfarë do bëjnë. Okej. Okay. Folëm për muzikë të mirë, për emocione të bukura dhe do të vazhdojmë të jemi edhe për disa minuta të tjera në Top Albania Radio me Pardon My Friends. Pardoni Arbër, bën një mix lajmesh. Dhe që mos ta bënim kështu totalisht tragjedi, edhe pse ka çdo ditë lajme të kronikës zezë në Shqipëri, dhe totalisht Big Brother, vendosëm që të diskutojmë sot me Arbërin edhe për një lajm që ka tërhequr vëmendjen e mediave dhe jo më pak se Kate Winslet ka thënë që fama është e tmerrshme. Është ajo që vinte dorën ke xhami aty te javulli. Po, pas Titanicut tha, jeta ime ndryshoi. Ndryshoi, avujt u shtuan edhe më shumë edhe. Dhe ajo. Dhe ajo që unë nuk kuptoj është që luftojnë kaq shumë për të bërë të famshëm, për të marrë vëmendjen dhe pastaj. Dhe pastaj vonë si dëshpërojnë, nuk duan që njerëzit i njohin edhe përjetojnë shumë këtë famën. Duke qënë se, le ta themi që dhe fama jote ishte me një hershme, sa i përket showbizit edhe jetës publike, ti e ke përjetuar shumë pak. Kam përshtypjen se jo, kam përshtypjen sigurisht që është traumë e madhe të marrësh një famë, sidomos në rastin e një reality show si Biku, po kam përshtypjen edhe në rastin e aktoresë në fjalë, Titaniku në atë kohë ishte. Do të thënë, ajo kishte interpretuar dhe filma të tjerë, po pas Titanikut ishte. Titaniku ishte filmi që të gjithëve na tjetërsoj, le të themi, sa i përket në raport me kineman, ishte gjigant në të gjitha aspektet dhe normalisht fama që ja ka marrë nga pas ka qenë shumë e madhe se çdo film tjetër që mund të ketë bërë përpara. Tani duhet ndryshon shumë konteksti i Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara dhe vendet e tjera, sepse në Shqipëri gjen VIP-at edhe te sufllaqet, filagjet. I gjen aty ora 3 natës masi kanë pinë gotë me një papë dhe takohen gjithë aty ke paçë pilafi aty. Kështu që nuk është dhe që e vështirë ti është VIP këtu. Tu i shef kudo, domethënë ndryshimi i një VIP-i ndërkombëtar është që ti nuk ke kollaj të prekshëm fizikisht. Kurse këtu sado VIP që ti jesh, ti këtu është në një moment caktuar, po. Po patjetër e shef kudo, është në prevent e rastis shumë se jemi vend i vogël dhe kjo kam përshtypjen që i ulet atë presionin që dikush ka për veten, por edhe nga ana tjetër dhe ata fansat më të çmendur le të themi, duke qenë e din se e kanë aty vërdall, nuk është se besoj bëhen aq të fiksuar saç mund të bëhen me personazhe ndërkombëtar që janë të paprekshëm,
që ti mendon fare si divinitete, sepse di që as kam për të panë herë, as ke për të panë herë. Edhe prandaj ti fillon të krijon ato situata të mendjen tënde. Si un për shembull që deklaroj hapur dashurinë për Tom Hardin, po. Se ti ishte një tjetër i prekshëm, nuk do të fisja. Sofia është nga ekstra. Di që nuk do të takoj kurrë në jetë. Edhe burri është i qetë se di as kam të takoj kurrë, po më mirë me këtë që si takos se sa në një tjetër. I kput dhe ai ndonjë kështu Charlize Theron. Ai po të gjithë kështu. Edhe jemi kështu barazim te kjo pjesa. Po ti më festosh Shën Valentinin me të dashur, kush është Angelina Jolie? Angelina Jolie, është dashura ime imagjinare. Kurse un Arbër më që më pyet, është Shën Valentinin ta festoj. Tek festa e radios, domethënë u bën 16 vite që çdo 14 shkurt ne kemi gjithmonë festë dhe un harroj fare që është festa e dashurisë se lidh gjithmonë me Top Albania Radio. Ne festojmë në mënyrë kaq protokollare, domethënë për te festës, për te angazhimeve. I thash vetëm lule mos më sill. Ah, çdo gjë tjetër, ëh. Hidhe lekun për çfarë të duash. Sa i radhe mos më për ca gjëra më serioze. Mos më kalo vetëm me lule. Un them të dëgjojmë një këngë të bukur që na lidhet me dashurinë edhe do të rikthehemi sërish në Pardon My French. Jemi drejt fundit të programit, por kemi ende për të diskutuar me Arbërin. Sot, ej, po që u kënaqja me ty, që ke një partner shumë i mirë i radios, pranon ti, Arbër Çepani, të kalosh pjesën tjetër të Pardon My French-it në Top Albania Radio me mua derisa Elona Duro të na ndaj. Pum pum. Pum pum. Pum pum. Pum pum. Po duhe. A don dia okay. Me lufto turq me mua, po duhe, po. U vendos nga sot e tutje Arbër Çepani do të jetë në Pardon My French si bashkëprezantuesi im. Në këtë gjithë ju dëgjues të dashur, mësoni me zërin tim, dashuroni. E ke shumë sensual, me sa të drejtën. Ej, nuk të pyeta, a mund të ishe ti një opinionist ti Big Brother? Po, Arbër për Arbër, thotë ditë pak të më ofertë shumë. Se ka 3 vjet Arbër që thotë nuk do jem unë sezonin tjetër edhe sa kërkojmë Arbër tjetër. Po e pati seriozisht këtë vit, ndoshta e bisedojmë pas sezonit. Po. Ti e ke bërë në fakt, e ke bërë në një edicion. Po, e shkon sa më mbam mend. E kam ndjekur karrierën tënde. Hapas hapi Arbër Çepani. Çfarë më diti mua? Keni qenë edhe aty ke qenë polici mirë në fakt. Se i keqi ishte virusi. Është frikshme, ti nuk mund ta marrësh lehtësim as një intervistë me Jonsen. Kam informacion. Të del me data, me orë dhe çka ke thënë si e ke thënë. Me qira fjala, ku ka humbur virusi se mund të më duhet për podcastin? Që jam duke bërë një batutë të zezë tani, po nuk e bëra. Ja. E lëm më mirë. Pra kuptohet që Arbër nuk ka pasur më kontakt me shokun e tij. Do të thosh ai se ka kapur ndonjë virus. Ja, nuk besoj. Ja, ishte programuar se jetë gjatë inshallah. Tani do të flasim për një lajm shumë të bukur sa i përket personaliteteve shqiptare që i kemi anë mbam botës dhe bëhet fjalë pikërisht për Emina Çun Mulaj, e cila është emëruar konsul e nderi e Shqipërisë në Florida. Kredencialet si konsule i janë dhënë nga ambasadori shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Ervin Bushati. Çfarë ndjesish japin këto lloj vlerësimi? Simesh, edhe a keti ndo një personazh Arbër që e kemi jashtë kufive dhe mendon që është ambasador shumë i mirë i kulturës ton i gjithçkaje që përfaqëson Shqipërinë. Për shembull, për mua Emina Çun Mulaj është vërtet shumë e mirë. Është lajm shumë i mirë, por që vjen edhe me përgjegjësi nga mbrapa, ha, nuk e di se kjo puna konsulit nderit, domethënë të paktën në dijenin time, konsulit nderit është ai që kur ti shkon dot te ambasada apo konsullata, duhet ta marrësh telefon tani dhe imagjino tani që merr Eminën për të dhënë një vizë, duat ikin në Shqipëri, dhe nuk duhet vizën ta vulosë Eminën, do shtohet këtë e kanë bërë që ai 10 milionë turistë të bëhet 15 milionë brenda sezonit me vula që i ka dhënë Emina për të ardhur në Shqipëri. Kjo që është përgjegjësi e madhe, domethënë ne kemi shumë. Duhet të jesh dhe i kujdesshëm, ha? Jo si Rita Ora që ul me Djokovic ngjitur. Dhe u sulmua. Që dojnë ma të flamurin, ma të justifikua, ma të kur ullë, s'kishte që justifikua në mabria. Është interesante, kjo puna e konsulit nderit është shumë interesante, për shumë ne kemi një gjithë pjesa më e madhe si përmarrëzme në Shqipëri, top 5 milionerve apo 5-10 milionerve në Shqipëri, janë gjithë konsulit nderit, për shumë kujtoj që kur ikan në Tajland, vizën duhet Amerika ke... Te Mania, te Samimane, po. Perfekt, more. Ai e gjikonte nëse ti ishe gati për tikur në Tajland. Unë mendoja që edhe ti ishe oligark, Arbër.
un po pres në një emërim nga Costa Rica apo vlen që gjithatë po edhe nga Kuba, po Kuba nuk kemi marrëdhënie diplomatike se ka menduar gjithmonë dhe ja kanë vënë syrin në momentin e parë që do hapen marrëdhënie diplomatike. I vendlindjen e ke Kuba? Është diskutim i gjatë këtu. I vendlindjes tiro okay. Mos e hapim prap. Okej, okay, e lëm. Por që po pres, jam në pritje. Je në pritje. Jam në pritje që të rivendosen marrëdhënie diplomatike dhe aty dua ta kap një konsul deri Kubës që të gjithë ata që ndjen të pjekur mjaftueshëm për të shkuar në Kubë dhe të kalojnë nga kalojnë nga ty, më përpara. Kalojnë nga arbri për të vajtur në Kuba. Ej, më pëlqen shumë mënyra se si ti i komenton edhe i jep një tjetër logjik gjithë gjës që ne po diskutojmë në radio. Komplimenta e Minas edhe kam përshtypjen që e meriton, por ne gjithashtu kemi edhe figura shumë shumë të njohura, të cilat po ashtu mund të ishin përfaqësuese shumë të denja të kulturës shqiptare, kemi emra shumë të njohur dhe na vjen shumë mirë për këtë që i përkasin jo vetëm botës së artit, por edhe biznesit. Kemi filantrop shumë të mirë, me sa kam marrë unë informacion, të cilët edhe në heshtje, edhe pse jetojnë jashtë kufive të Shqipërisë, edhe japin atë kontributin e tyre në lidhje me atë dhe unë edhe kudo që të jenë na dëgjoni, na jepni ai gjoba më çuna. E tregojnë atë dashurinë në këtë formë. Duke qenë se drejt fundit jemi të këtij programi dhe mezi po presim të shkojmë tek festa, do të flasim edhe një herë për Big Brother që ta mbyllim me nder, Arbër. Ta mbyllim me falje. Ta mbyllim me nder, ta mbyllim me falje. Çfarë do që të ndodhi, njeriu falet. Ta mbyllim me gjeste sublime dhe kaq të mira. E bëra, tha, po ç'ti bëj tani? E bëra, unë do të kërkoj falje, tha. Koka e falur nuk pritet. Koka e falur nuk pritet, çfarë do të bësh? Do vrasesh tani? Unë kërkova falje. Tani për u quajt si falja e parë në këtë Big Brother VIP, se nuk e ulin hundën këta, nuk e kuptoj pse. Një debat i fort ka ndodhur me Seriolës edhe Ilnisës, edhe me sa duket gocat të kanë diskutuar më pas. Ilnisa ka kërkuar falje që e ka lënduar duke i përmendur prindrit e kështu me radhë. Por doja të të pyesja ty fillimisht për nivelin e debateve në këtë edicion. Shumë auto përgjigje është. Pastaj tek falja. Niveli i debateve është, kam përshtypjen nga kjo trysnia që edhe nga kanë të bëjnë shumë edhe edicionet e mëparshme, që debati dhe çfarë lloj debati, s'ka rëndësi se çfarë debati është, ti mjafton të jesh të krijosh situatë dhe këtë e kanë marr shablon, të gjithë kanë përshtypjen dhe janë të gjithë kështu vetëm të krijojnë situatë që dalin prime dhe nuk ka rëndësi për çfarë zihesh, si zihesh, çfarë po thua, si po thua. Mm-hmm. Mjafton që të dyja palët të kacafyten dhe të kapin primin. Dhe të kapin primin dhe të marrin vëmendjen nga ledioni në primin e caktuar. Dhe kjo sigurisht që pasaj e ul pak cilësinë e diskutimeve, debateve, argumenteve dhe gjitha me radhë. Kështu që sidomos në rastin kur jam vajza, jo se për të bërë ndryshime seksiste, por vajzat shquhen edhe për një finesë më të madhe se sa meshkujt, dhe ky është fakt. Paktën në rastin e atyre duhet që argumentat dhe debatet të jenë në një nivel më fin, do thoja unë. Jo, nuk sigurisht që njerëzit e pëlqejnë debatin, e pëlqejnë argumentin, e pëlqejnë edhe zënkat, por sa më i lartë tjetë niveli i zënkave dhe i debateve, aq më i lartë është edhe cilësia e sigurishmërisë. Dhe njerëzit i bën edhe më shumë për vete. Pra nëse ti zihesh vetëm për breket apo për kanatieret apo pse mpe apo pse mshtyve, jo ti gani, jo po mkapi pika, normalisht që vjen një pikë që më mirë hap TikTokun pse. Ata naçu që zihen aty live me njëri tjetrin sesa çovësh këtë pjesë. Kështu që besoj që duhet bëjnë më mirë dhe më shumë konkurrentët, sepse nuk është e thënë gjithmonë të merret shabllon që debati shet, po do të dish ta bësh në mënyrë. Këtë një bazë logjike si debat. Pra, një këshill ato poezit mos i lini vetëm për prime që ti formoni bukur ato fjalit, domethënë. Edhe në debat mund të thuash dëgjoj moj vajzë nderuar. Dëgjoj moj motër nderuar. A do ishte pak boring një debat i tillë? Nuk ka lidhje me motër lajde. Më ke hedhur pikën e vajit në xhaketën time të vyer. Mos ndoshta duhet të kërkosh falje. Vetë ai thot të kërkoj ndjesë yes, motër e dashur. Po e bëra pa qëllim. E bëra pa qëllim ose me qëllim. Me që dhe... bëra me qëllim ose pa qëllim, tani do ta gatuaj këtë vezë vetëm për ty. Po, dhe të bëf të mirë në fund. Të mirë. Dhe fjalët magjike gjithmonë në fund. Më vjen mirë që e mbyllëm me falje, me humor, edhe me batuta mes ne të dyve. Do të kemi shumë për të diskutuar në puntatat në vazhdim. Sigurisht që do të kemi të ftuar edhe në studio, sepse
sot patë mundësi të kishim Ervinin dhe Tomin nëpërmjet telefonit, duke qenë se është festë dhe njerëzit kanë angazhime, nuk patëm mundësi të ishim prezent në studio, po unë dhe Arbri mendoj që ja dolë mirë të mbarë, domethënë. Kështu që votoni. Apo zvotohet. Edhe votohet deri në fund të sezonit. Po them ta mbyllni shesën, po na presin, po na marrin telefon ata që. Po si përfundim kudo ishe për me kë, domethënë. Për pak do të takohemi tek festa Top Albania. Okej, do ta jap javën tjetër lajmin me këto VR brit e festa. Jemi në fund të programit. Faleminderit që na ndoqët.